لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاغبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده. وإذا قاموا من مثل هذه المجالس نودوا من السماء أن قوموا مغفورين لكم، قد بدلت سيئاتكم حسنات. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, të mëshiruesit, falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu, Zotin krijuesin e botrave, mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelaluhu, i lutem duke thënë: O Allahu Zoti i gjithësisë, ne prej teje o Zot kërkojmë xhenetin, e sa ti më gjallë o Zot, na mundësot që të punojmë, që të flasim, që të sillemi ashtu si që ta konë banorve të gjenetit. O Allah, në ruaj nga zjarë i gjenemit. E sa të jemi gjallë, o Zot, në mundësot që të ruajmë nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarë i gjenemit, prej fjalve, prej veprave, apo prej sjelljeve. O Allah, o Zot i gjithësis, të lutemi ty që të na forcosh imanin dhe besimin, sepse është gjëja më e rëndësishme që neve na intereson. O Allah, o Zot i gjithësis, të lutemi ty që të ne rregullosh punët e ahiretit, punët e botës tjetër, se pa dyshim atje do të jetë vend kthimi. O Allahu Zoti i gjithësisë, të lutemi ty që të ne rregullosh punët e kësaj bote se ne këtu po jetojmë. O Allahu Zoti i gjithësisë, bëje jetën tonë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapet dhe të mirat. O Allahu Zoti i gjithësisë, bëje vdekjen tonë shkak dhe sebeb që me të të na ndërpriten një herë për gjithmonë gjunahet dhe mëkatet. I lutem Zotin xhalla xhelaluhu që të jemi ne sot këtu prej aty në njerëzve për cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë: sa herë që një grup njerëzish ulen në një shtëpi për shtëpiave të Zotit, siç po bëjmë ne sot këtu, për të lexuar Kur'anin ose për të përmend Allahun, mëshira e Allahut do të derdhet mbi këta njerëz. Allahu na mëshiroft. Amin. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore. Allahu na qetësoj zemrat dhe shpirtrat. Amin. Do të rrethohen nga melajket, lus Allahun që bashkë me ne të jenë dhe engjëjt melajket e Zotit prezent. Amin. Allahu do t'i përmend atje ku është ai. Lus Allahun që Zoti në këto momente të na përmend atje ku është ai. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: dhe kur çohen njerëzit nga këto vende dhe tubime, dikush nga qielli do të thras: çohuni se Zoti ua ka fal gjunahet, gjithë ato që ja që keni pas ua ka kthyn sevape. Lus Allahun që të jemi ne për këtyn njerëzve, që Zoti ua fal gjunahet, e jo vetëm kaq, po gjunahet që i kemi, Allahu na kthef në sevape dhe shpërblime. Amin. Nuk ka dyshim vëllezërit e mi se normalisht të ulesh në një shtëpi për shtëpive të Zotit, të thysh gjunjt dhe të rish, të durosh, është mirësi dhe begati e madhe, shpërblim i madh. Për Zotin e madh është mirësi e Zotit që Zoti xhalla xhelaluhu na ka mbledh në këtë vend për të folur për fenë, për të folur për besimin. Sikur mos kishte mirësi tjetër kjo ulje dhe ky takim, vetëm se me lajket e Zotit të krijuara enkas për këtë punë. Allahu xhalla xhelaluhu
ka krijuar një grup me lajkesh vetëm për këtë punë. Ku ka vende që përmendet Zoti, ku ka vende që flitet për Islamin, ata kudo që të jenë mblidhen në atë vend. Dhe kështu pal mbi njëra tjetrën deri tek Zoti i gjithësisë. E Allahu xhelaluhu ju thot me lajkeve, o me lajket e mia, ata njerëz aty poshtë pse janë mbledh? Thonë Zot, janë mbledh për të përmend ty. Ju thot Zoti, o halera auni, më kanë parë mu njerëz që po më përmendin? Kan thonë jo, s'kan parë. Ju thot Zoti xhelaluhu, po sikur të më kishin parë, si do të më përmendin mua ata? Thonë me lajket o Zot, padyshim që nëse do të kishin parë, do të përmendin edhe më shumë. Ju thot Zoti xhelaluhu, po këta njerëz aty poshtë, çfarë kërkojnë prej meje? Çfarë duan prej meje? Thonë me lajket o Zot, kërkojnë prej teje që ty japësh xhenetin. Thot Zoti, pa kanë parë këta njerëz xhenetin? E kanë parë parajsën që e kërkojnë? Thonë me lajket, jo Zot, nuk e kanë parë. Thot Zoti, po sikur ta kishin parë. Thonë me lajket, nuk ka dyshim o Zoti ynë se ta kishin parë njerëzit parajsën do ta kërkonin edhe më shumë. Thot Zoti xhelaluhu, po kujt gjë i friksohen ata njerëz aty poshtë? Thonë me lajket o Zot, i friksohen zjarrit xhenemit. Thot Zoti, pa e kanë parë ata zjarrin e xhenemit? Thonë me lajket, jo Zot, nuk e kanë parë. Thot Zoti, po sikur ta kishin parë xhenemin njerëzit? Thonë me lajket, pa dyshim o Zot, që edhe më shumë do të kërkonin mbrojtje që t'i rrush nga zjarri i xhenemit. Thot Zoti, o me lajket e mia, unë juve ju bëj dëshmitar se ata njerëz që kanë prezantuar për këtë punë, janë mbledh për këtë punë, u kanë fal gjunahet. Thonë me lajket o Zot, po në mesin e ty në erdhi dikush, ishte ullë dikush që e këshin marë me zorë, më thonjë za, ullë prej turpit, kishte takim me dikë, edhe ullë, pra nuk kishte qëllimi ti, a e që ne përmenëm deri tani. Thotë Zotë i madhë, më shira ime kur derdhet mbi një popull, nuk përja shta në skëndë. Lusë Allahun, që të na fali edhe të na mëshiroj. O Allah, bëje këtë takim, për aty në takime që ti derd mbi ne faljen tënde dhe mëshirën tënde. Amin. Do të jetë inshallah taala ligjërata ime sot me titullin pse duhet ftojmë në fe dhe në besim. Pse duhet merrem me këtë punë? Do të mundohemi inshallah taala që të japim përgjigje kësaj pyetje. Dhe inshallah taala do ta mbyllim ligjëratën me 3 ajete dhe 3 hadithe. Këto 3 ajete dhe 3 hadithe mbi to sillet gjithë daveti. Nëse muslimani davetin e tyre do të zbatoheshin vetëm 3 ajete kuranore dhe 3 hadithe, daveti i tyre do të ishte i suksesshëm. Po kjo do të jetë në fund të ligjëratës inshallah taala. Atëherë të fillojmë me temën tonë. Përse ne muslimanët i ftojmë njerëzit në fe? Pse merrem me këtë punë? Sepse përgjigja kemi deklaruar shahadetin. Deklarimi i shahadetit, momentin që ti e deklaron shahadetin, merr përsipër përgjegjësi dhe detyra. Deklarimi i shahadetit nuk është një fjalë që njeriu thot në një moment edhe me kaq e mbyll, përkundrazi. Në momentin që deklaron shahadetin, pra thua ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammeden abduhu wa rasuluhu, do të thotë se ti je fut në një sistem kred të ri të jetesës i cili të garanton lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër, po që njëkohësisht ty të ngarkon me përgjegjësi dhe detyra. Pra fjala la ilaha illallah muhammedur rasulullah në vetvete ka se mbasi e thua këtë fjalë, ti duhet punosh për këtë fjalë. Duhet punosh për këtë fjalë. Duhet që këtë fjalë ta çosh tek njerëzit. Ose përndryshe ti nuk e ke kuptuar fjalën la ilaha illallah. Sepse po mos ishte daveti, ti nuk do ta kishe thonë fjalën la ilaha illallah. Si e theti fjalën la ilaha illallah? Se dikush të bëri ty davet, dikush të ftoi, dikush të foli dhe ti the la ilaha illallah. Atëherë, uftove dhe deklarove, duhet ftosh që dhe të tjerë të deklarojnë. El gjezau min gjinsil amel. Shpërblimi vjen si masojit punës. Ti, u bonë muslimon me davet. Atëherë, duhet punosh edhe për tjerët.
Sepse në momentin që ti ke thënë Muhammedur Rasulullah, Muhamedi dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut. I dërguar i Allahut çdo thot. Ju mëson njerëzve fen. Ju mëson njerëzve besimin. Ne rrugën e kujt ndjekim? Rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Rruga e tij kush ishte? I ftonte njerëzit në fe dhe në besim. Kështu që nuk plotësohet la ilaha illallah dhe Muhammedur Rasulullah për ne njëherë, për ne. E bëjmë këtë punë se duhet plotësojmë shahadetin tonë. Nuk plotësohet la ilaha illallah dhe Muhammedur Rasulullah nëse ne nuk merremi me këtë punë. Nuk plotësohet. Ti je musliman, thënë që je kafir. Absolutisht. Ama nuk plotësohet shahadeti derisa ti jesh pjesë e ftesës të njerëzve në fenë islame. Nuk plotësohet feja dhe besimi. Allahu xhalla xhelalu në surën Al-Asr çfarë tha? Ila alladhina amanu wa amilu s-salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis-sabr. Betohem në kohën. Nuk ka dyshim se të gjithë njerëzit janë të humbur përveç atyre që besuan, bën vepra të mira, këshilluan për të vërtetën dhe duruan. Pa që ti jesh i shpëtuar, do të plotësosh katër kritere. Të besosh, të bësh punë të mira, të ftosh njerëzit në fe dhe në besim. Për këtë arsye quhet da'wa ila Allah. Ftesa, thirrja ila Allah, vetëm kaq të mendosh domethënë. Da'wa ila Allah. E fton dhe i thret njerëzit te Allahu. Vetëm kaq, mos kishte sikur të marrën dëmsim me kaq. Kaq. Çfarë po bën? Po i merr njerëzit, po i çon tek Allahu, se nuk e njohin. A nuk do të ishte kjo mjaftueshme? Nëse një njeri do të kishte humbur rrugën diku. Ti do të thosh hajde mas me, do ta tregosh, do ta orientosh etj etj. Që funa funit ka humbur rrugën në këtë botë. Po një që ka humbur Allahun, Zotin e tij. Dhe ka bërë për Zot parën, ka bërë për Zot epshin, ka bërë për Zot lekun, ka bërë për Zot ku dëgjohun etj etj. Për vetëm kaq do të mjaftonte që ti, ti jesh ai i cili i merr njerëzit për dorë dhe i çon tek Allahu xhallahu xhelalu. Vetëm kaq do të ishte mjaftueshme që njeriu të merret me këtë punë. Pse? Ku po i çon njerëzit? Po i çon tek Allahu. Po i çon tek Zoti i tyre. Angazhimi me davet do të thotë se njeriu nuk mund të plotësoj detyrimet e tij ndaj detyrimet e tij ndaj njerëzve vetëm se me davet. Pse? Nëse ta shihsh një njeri duke u djeg, dikush ka marrë flak, çfarë do të bëjsh? Të thishë xhaketën, ta mbulosh, do të bërtitësh, më shpëtua, po, normal. Edhe normalisht feja jon kështu na mëson. Apo nuk është kështu? Po është qafira që është duke u djeg. Me benzin është duke u djeg një krishterë. Qa do të bëjmë me musliman? Ta lejmë digjet? Lejot me shpëtu? Apo ta lejmë digjet? Se në gjenem ka përshku. Le digjet që është në këtë botë. Ja, për Zotin. Ne bëjmë pa mund edhe pse është i krishterë. Edhe pse është qifut. Edhe pse është budist. Edhe pse është ateist. Sepse neve, si musliman, në kemi për detyrë një gjetë tijën. Po një njëri i cilin qofë se vdes si jo muslimon ka për të djekë për jetësisht në gjenën. A nuk është detyre për ne që ta shpëtojmë? Është detyre për ne. A nuk është obligim për ne që ta shpëtojmë një njëri që do të digjet për jetësisht? Ne për një njëri që po të digjet në këtë botë duhet të bënë pa mundërën. Lejohet me për shagjërimin? Qëse njëri është duke u djegë dhe ti duhet me hongra se me pitë diçka që me shpëtu këtë njëri nga djegja. Lejohet me për shagjërimin apo jo? Lejohet, është detyrë, s'ka problem. Pse ta shpëtojmë nga zjarri, gjuna? Pe një makinë që po aksidenton një njeri, që do të bësh ti? Do të bësh pa mundën dhe ta shpëtosh. Kjo është feja jonë, kjo është besimi i muslimanëve. Apo jo? Atë njëri cili do të digjet përjetësisht, do të aksidentohet përjetësisht në xhenem, Allahu na ruaj. A nuk duhet më shpëtu? Pra vetë
si obligimi jon ndaj njerëzve, kemi bërë detyrë për njerëzit që t'i shpëtojmë. Sepse muslimani asnjëherë nuk është egoist që të mendojë vetëm për veten e tij. Kjo fe neve na mëson që të mendojmë për të tjerët. Kjo fe neve na mëson që të na ndihmojmë të tjerët. Kjo fe neve na mëson që t'i mëshirojmë të tjerët. Për këtë arsye do i ftojmë njerëzit në fe. Normalisht ne do të përmendim dhe arsye të tjera, po e themi njerëzit një detyrë humane, si një dhimbshuri, si një rahmet që Zoti Xhelel Xhelalu na e ka dhënë neve si musliman në momentin që ne bëhemi musliman. Dhe diçka tjetër. Ti ftosh njerëzit në Islam, do të thotë që t'u japësh përgjigje për tre pyetje që nuk e gjejnë dot përgjigjen për këto tre pyetje vetëm si në Islam. Kështu që i qetëson njerëzit. Era ato. Kush janë tre pyetjet që nuk gjehet përgjigja për to vetëm si në Islam? Nga erdha? Përse jam këtu? Dhe ku do të shkoj? Nga kam ardhur? Përse duhet të jem këtu me fjalë? Dhe çfarë do të bëhet me mua? Shembulli i njeriut në jetën e kësaj bote, thoshte njëri prej dietarëve, është si shembulli i njeriut i cili kur shkon me fletë në darkët, në gjumë, shtrihet në krevatin e tij dhe nga ora 2 natës apo 3 natës i del gjumi, por nuk është në shtëpi vet, nuk është në dhomë vet. S'ka aty asgjë, diçka që ky ta kuptoi se ku është. Kush e pyetë ç'i bën vetes? Si erdha këtu? Ç'a do të bëj këtu? Dhe si do të shpëtoj prej këtu, ku do të shkoj, qa do të bëhet me mu, apo jo? Atëherë në Islam, ti je përgjigje, si erdi, përse erdi, dhe ku do të shkoj. Si kur mos kishte mirësi tjetër për njerëzimin Islami, vetëm se këtë mirësi, të shpjegojmë njerëzën nga, pse, ku. Do të rehatojshim. Zot kishte stres, zot kishte depresion, zot kishte vetvrasje. Njerëzit do të dishin, si, pse, dhe ku. Kjo është feja jo. Për këtë arsye, muslimani ka shpirtin e madh, ka shpirtin e dhimbshur. Dhe nuk është që të jetë vetëm për veten e ti, apo të mendoj për veten e ti. Sepse ne jemi të obliguar në këtë fej që t'i lumtojmë edhe të tjerët, jo vetëm vetët tona. Ne e bëjmë këtë punë se Zoti na ka urdhëruar për këtë punë. Pra është vaxhib. Nuk është kjo punë gjë, po e petë arsyeshme fol për fenë në herë. Jo, kemi për detyrë. Ne po flasim në përgjithësi deri tani, po tani do t'i futim i kësaj punë seriozisht. Që do të thotë kemi për detyrë, vaxhib. Do më thonë, qofse nuk e bën, je gjunofqar. S'në rehot neve në fenë tonë që thotë, a jam rregull për vete? S'ka problem. Një ditë Abu Bekri radiallahu ta'ala nuk tha njerëz se mos shkon ndonjëri për jush tek fjala e Zotit, ja ayyuhalladhina amanu aleikum anfusukum la yadhurrukum man dalla idha ihtadaytum. O ju besimtar, përmbajuni vetes tuaj, nuk ju dëmton juve kush nuk është i udhëzuar. Se mos ta kuptoi tha nënjoni këtë ajet që po udhëzova për vete, s'ka çmduhet me të tjerët. Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, do të urdhëroni për të mirë dhe do të ndaloni nga e keqja ose për ndryshe Allahu Xhelle Xhelalu do t'ju ndëshkoj dhe do t'ju dënoj me dënimet e atilla që ju do t'i luteni Zotit e Zotit nuk do t'i përgjigjet lutjes tuaj. Marroj çdo gjë. Edhe ajo që unë i kam bosi analizë në përgjithësi çfarë ka ndodhur në vendet ku diktatura ka shtypur popujt musliman. Ka qenë një periudhë për para se të ndodhin këto diktatura, një periudhë vdekje daveti. Për shembull, flas për Shqipërinë. Tregojnë burrat e vjetër që kam xhamotli. Thotë dilte hoxha para se të vinte Enver Hoxha në pushtet. Dilte hoxha me falxhumon, nuk gjente tre veta me falxhumon. Po vallahi, për Zotin. Nuk gjente hoxha tre veta me falxhumon, edhe i merrte në thojza me dhun, ti di bojte tre se me dhëbi Hanefi. Tre të pak në duhet me qenë që më falë gjumohen. A erdi në veri pastaj? Erdi. Boshin dua njërzit poshin, po? Erdi e sejti, boshin dua? Erdi Mubadreqi, Mubareku, si e kishtaj?
A bojshin dua? Bojshin dua. Erdi Kadhafi? Bojshin dua? Bojshin. Deri kur? Deri sa filloj të rigjallërohet edhe njerë fryma e daveti. Atëherë fillon me ndryshu punët. Janë urtësitë e Zotit, me nuk i dim dhe nuk i kuptojmë. Atë që ka ndodhur me Shqipërinë, ndoshta ne mas 20 vjetë që do a kuptojmë, se kush ka qenë urtësia të madhe të Zotit, që ndodhe ai lloj spastrimi, dhe erdhi feja e pastër dhe vërtet e tjerë e tjerë. Pra ne ftojmë në fe dhe në besim se e kemi për detyrë, e kemi për vaxhib. Zoti na e ka obliguar një gjë të tillë. I thot Muhamedit sa sem ud'u ila sabili rabbika ud'u. Fjala ud'u, thonë rabb fi'l amr mabni. Ë? Folje, folje urdhërore. Urdhërore, urdhër. Urdhër çdo të thot, el amru yadullu alal wujub. Urdhri tregon se është obligim. I thot Muhamedit sa sem ud'u, fto njerëzit në fe dhe në besim. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inna allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Zoti i ka urdhëruar besimtarët me të njëjtën gjë që ka urdhëruar profetët. Për këtë arsye kanë thënë dietarët e Islamit, çdo urdhër që ka ardhur për profetët është urdhër edhe për besimtarët. Vetëm nëse vjen argumenti që përjashton profetët. Dhe nëse vjen një urdhër për besimtarët, është urdhër edhe për profetët, vetëm se nëse vjen një argument tjetër që përjashton njërin prej tyre. Kështu që nëse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka pas për detyrë dhe për vaxhib me ftuar në Islam, dhe ne pasuesit e tij e kemi për detyrë dhe për vaxhib ftojmë në Islam. A jemi pasuesit e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shembull keni profetin sallallahu alajhi wasallam. E përderi sa jo shembulli ju, e taloni, e përderi sa jo është urdhëruar për të qenë ftues në fe, atëherë dhe ne gjithë pa përjashtim e kemi për detyrë të ftojmë njerëzit në fenë e Zotit. E nëse nuk e bëjmë këtë punë, jemi gjunaqtar. Pra, kaluam nga ajo faza që është mirë, jo po të shpëtojmë njerëzit, jo po pse, ore e ke për detyrë, po nuk e bën e gjunaqtar. Jo vetëm kaq, pejgamberi sa asem ka thënë, "Bellighu anni walau aje, kumtoni prej, ne, prej meje qoftë edhe një ajet. Li ju belli gu shahidu el gaibe, fa rubbe mu bellagin au aamin e samja. Aji që e gjoj prej meje të ja transmitoj këtë fjal të tjerve që s'kan prezentuar këtu. Urdhër. Shtë urdhër. Nuk është kusht që të ftosh në feti e shhojshë. Nuk është kush kishë marru shkollë fetare. O është zotni që ti thush dikuj që të fali namaz, o rëdha duhet me marru doktoraturë për shëriat. Që ti thush dikuj të mos adhuro varët, largohi u shirkut, duhet kishë marru, duhet kesh diplom. Unë nuk pëthën bo rolin e fetvajgjiot, unë nuk pëthën bo mështi. Mështi bohat aji që plëtson kushtet, shë më abet tjetër. Hoqë bohat aji që plëtson kriteret. Nuk pëflasim këtu asë për mështi, asë për hoqë. Ne pëflasim për thirës. Ti a disi merët abdesi. Ko është problemi që ti thush diku të ora abdesi merët në këtë formë? Ko është problemi? Ti e di që nëse një ju shkon të këtejqja, të këtyrbja, të këvari, del prej feje, së është më musliman, tani do të apoj hoxha këtë punë. Kush e tha këtë punë? Kush e tha këtë fjallë? Sepse një kush kujton se të gjohë me feje, për të folin feje, da vetë do të merën, vetëm hoxhalar do të kështë, orë zotni, nuk po themi kush do të japi fedva. Dakor, fetva do t'japi hoxha, ai i cili ka marru, i cili është specializuar etj etj, por këtu nuk po bëjmë fjalë për fetva. Allahu xhelal xhelalu në Kur'an lejoi që një grup njerëzish mos shkojnë në luftë, që lufta kur sulmohet një vend duhet më përgjigj. Pse ky grupi mos shkoi? Tha se duhet mësojnë fenë e tyre, që më pas të mësojnë njerëzve fenë dhe besimin. Atëherë, përse punët që e kanë ndryshe, ne ftojmë fe se Zoti ka urdhëruar për këtë punë. Ne ftojmë fe se pejgamberi sa se ne e kalon amanet këtë punë vëllezër. Ne e kalon amanet. Në ligjratat e fundit të jetës tij, ne e kalon amanet këtë punë. Kështu që e kemi detyrë nga urdhëresat e pejgamberit sallallahu
عليه وسلم. Jo vetëm kaq. Po Allahu xhalla xhelaluhu na ka treguar se njeriu më i mirë mbi sipërfaqen e tokës është ai që merret me këtë punë. Po vallahi. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani min al-muslimin. Nuk ka njeri më të mirë se sa ai njeri i cili da'a ila Allah, i fton njerëzit tek Allahu. Ky është njeriu më i mirë. Kush e ka thonë këtë fjalë? Allahu xhalla xhelaluhu. Wa man asdaqu min Allahi qila. Ku ka fjalë më të vërtetë sa fjala e Zotit xhalla xhelaluhu? Në mesin e njeriu më i mirë, bë punë të mira dhe fton njerëzit në punë të mira. Ky është njeriu më i mirë. Kush e ka thonë këtë fjalë? Allahu në Kur'an. Njeriu më i mirë, ai i cili bën punë të mira për vete, krenohet se është musliman dhe i fton njerëzit në besim. Subhanallah. Vetëm të mendosh diçka. Vetëm të mendosh që ti je Khalifatur Rasul sallallahu alaihi wasallam, në këmbës i profetit. Ti po bën punën e kujt? Punën e një profeti. Profeti ç'është? Merr lajmin nga Zoti dhe lajmin që e merr nga Zoti e shpërndan. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka ndruar jetë sallallahu alaihi wasallam. Kush po e zëvendëson profetin? Pse më burr duhet ta ken këtë privilegj vetëm hoxhallarët? Pse duhet ta ken këtë privilegj vetëm disa njerëz të caktuar? Jo më vëlla. Pse mos jemi të gjithë më këmbës profetit sallallahu alajhi wasallam? Pastaj ai që është bosë bet për mua, për ty, për ata ti ma tan, për ata ti më të nuk ka qenë hoxh. S'ka qenë hoxh. Mund të ketë një zakonshëm, mund të ketë një xhamotli xhamie, mund të ketë një shok shkolle, mund të ketë një njerëz që e ke pas në punë, një njerëz ku dëgjon në një rast ta ka thonë vllaf ty të ka mbet mendje, dikush të ka dhënë një libër, hiç s'ka qenë hol. Kjo është meseleja. Ti ftosh njerëz në fenë e Zotit xhella xhelaluhu, është gjë më e mirë që mund të bëjë njeriu. Sepse po bën një punë profeti. Po bën punën e një pejgamberi. A ka punë më të mirë se sa kjo? A ka punë më të nesërmë se sa kjo? A ka punë më të lartë se sa kjo? S'ka. Elhamdulillah. Atëherë, jini në këtë rrugë. Për këtë arsye ne duhet i ftojmë njerëzit. Jo vetëm kaq. Po nëse ne do të merrem me këtë punë, Allahu na ka lajmëruar nëpërmjet Muhamedit sallallahu alajhi wasallam se shpërblimi ynë do të jetë një shpërblim i pa llogaritshëm. A e dini jo vëllezër se çdo punë që bëhet në ummetin tonë, në ummet, nga koha e pejgamberit sa sem deri në ditën e gjykimit, se vapet kujt i shkojnë? Sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sepse është bërë sebeb. Për këtë arsye, çdo që të bëhet sot në botë, prej adhurimeve, prej namazeve, prej suneteve, prej agjërimeve, prej haxheve, prej umreve, prej leximeve të Kuranit, prej tobës istighfarit, prej lotëve që derdhen prej frikës ndaj Zotit, prej kujdesit ndaj jetimit, prej gjitha këto derdhen ku i marrin njerëzit për vete, pastaj se vapi shkon dhe derdhet tek Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Dhe nëse ti e bën një punë të tillë, të ndodh ty aqë sa për kërë ke qenë ti se bep. Thotë për i gamërë njësa ose, men da'a ila huden, felehu, ejruhu, wa ejru men amile bihi, ila jomil qiyama, duna njën kase, min u gjurihim shëjë a. Kush ifton njerëzit në një të mirë, do të marrë shpërblimin, për vetën e vetë jeshë, atë u bo punën, dhe shpërblimin e gjdo kuj që do të bëjë këtë punë, deri kur apo pejgamberi i Zotit deri ditën e gjykimit. Po mirë, nëse unë mash problemet, po kush që po lodhet? Jo, jo, thot ai e ka vetën për vete. Ty të vjen plus. A nuk ja vlen? Nuk ja vlen më ulot. A nuk ja vlen, më mundu? Për shembull, logaritë do të jap një shembull shumë të thjeshtë. Një person është bërë sebeb, një person është bërë sebeb për të udhëzuar 20.000 veta në Islam. Ta në logarit e ti, këj personi që është bërë sebeb për të udhëzuar 20.000 veta në Islam, këto 20.000 veta, a do të punojnë apo jo?
Sikur 5.000 prej këtyne bëhen sebeb për nga 20.000 veta tjerë, ose më shumë. Sikur 5.000 prej këtyne bëhen sebeb për 5.000 tjerë. Dhe kjo punë do të vazhdoj pastaj brez pas brez deri kur dali Dexhali. Ky që u bë sebeb për 20.000 parët, kur dali përpara Allahut në botën tjetër del mashallah. Pa e dini ju se sebeb për këtë që u bë sebeb për 20.000 parët është bën një shoku i tij i klasës. Që që se vabët këshime gjithashtu shoku i ti i klasës mos arroni se për këtë shokun e ti i klasës është bërë sebeb njoni në autobus kujtë ishkën se vabët këti në autobus dhe këti në autobus është bërë sebeb një tjetër që u taku në avion ishën në tim i dha librin dhe për atë në avion u bërë sebeb e... a kuptoni se qa ndodha për ja javlen apo nuk javlen më u marë më këtë punë. Valla javlen ti ja ke ras gjumit në dargët, a? Njoni është qëtu falë të qa, ti qo është mjesë, mashallah, namaz nate, lot, të u bejës të këfar, dhe ti, mashallah, gjumë. Të shkrua ty, qo është i ditë mjesë ti, dhe këtë letra jote është shkruetur, filoni ka bojë gjami. Allah, Allah, që gjami e këmë bojë mërë, pa një pa që i ke folë ti, kështë qenë një që zoti kështë tonë pasu një, bo një gjami. Ti mashalla të tunë zinë gjirë. Pse këtë bësh me zoti, këtë bësh me Allahum. E Allahu Gjellë Gjellalu është i mshirë shumë rëpë të ti, i dashë më rëpë të ti. O Allahim, po dojtë e zoti me dënu njështë i dënojtë në kujtë të njërë për logari zoti, po nuk do në Allah. Atëherë, se vapi më dhe shpërblimi i madhë. Jo vetëm kaq, po pejgamberi sa ose në një hadith thot: "La in yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humur an'am." Nëse Zoti do të bënte ty se për një njeri është më mirë dhe më sevap dhe më shpërblim sesa ti të kishe pasurinë më të madhe të kësaj bote. Arabt i kanë bastonë humur an'am devesë kuqërrent. Edhe sot të kësaj dite deveja kuqërrent ajo për cilën ka fol pejgamberi kushton 200.000 euro ose 300.000 euro një. Edhe sot e kësaj dite. Në ato devet, dhe më thonë, devet e ratës, me cilat bohen garat e deveve. Keni pa da, gara devesh? Njëzit janë su duke pa gara kuajsh. Por në botën në arabë është shumë njohur gara e deveve. Më mirë, sësa kush, sa kur të kesh shumë për këty në dëveve, logaritë i për shumë të kesh 100 për këty në dëveve, shumëzoj për 300.000 euro, kur shi jetit mi fjallë. Thotë me jam e sëse nëse Zotit bënë sebe për një njëri, është më mirë se sa të kesh me 100 mira për këty në dëveve që ka qenë në atë ko pasuria më e madhe që më të mendohi dhe më thonë. Pse? A mund ma thotë dikush pse? Pse që ka kash mirë me ftu dikën fe? Edhe ma dhe më mirë se me pas miliona dhe me miliarda euro. A e dini pse ulezët? E ke shpëtu për gjerën e mirë, po. E ke shpëtu për zjarët. Shkurt, thjesht. Ne ftojmë në fejë dhe në besim, sepse nëse ftojmë fejë dhe në besim, Allahu Gjellë Gjellalu do të në japi edhe në këtë botë të mira dhe shpëtim. E nëse nuk merren me këtë punë, ka mundësi të zbresi një dënim i cili nuk përjashton askënd, Zotin e rrit. Wa ma kana Allahu li'adhibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum istaghfirun. Zoti nuk do t'i dënojë njerëzit përderisa ti je në mesin e tyre, i thot kujt? Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Me çfarë merren Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? Me davet. Atëherë ekzistenca e davetit dhe prezenca e davetit është siguri për njerëzimin. Dhe mungesa e davetit dhe ftesës në fe do të thotë se ka filluar një paralajmërim i rrezikshëm për shkatrimin e popujve dhe të njerëzimit. Kështë prezenca e davetit largon ndëshkimin e Zotit. Thuhet. Dhe kur themi thuhet, do të thotë se është e diskutueshme. Se Zoti Xhenxhelalu i thot melekut, shko thot dënoj atë popull.
Thot me lego Zot, dakord. Po aty është njëri që rrin gjithë natën duke u fal, e adhuruar ose i përkushtuar ndaj teje. Tha Zoti me atë filloi të parin. Sepse e ka marrë për vete. E ka marrë për vete. Se tha pejgamberi sa se ose shembulli aty në ta që i ftojnë në të drejtën dhe në të mirë njerëz dhe aty që nuk i ftojnë, është si shembulli një populli i cili kanë hyrë në një anije. Ca disave ju ka rënë të jetojnë në kuvertën e anijes dhe disa të tjerë jetojnë poshtë anijes. Edhe këta që janë poshtë anijes, sa herë që duhet të marrë ujë, ç'a bën? Ngjiten lart, kalojnë mbi këto kokat e njerëzve, trupat e njerëzve mushin ujin, prap kokat e njerëzve i lagin, bëhet pizveni, lodhje mund, e deri në fund, pastaj shkojnë poshtë e përdorin ujin për hallat dhe për nevojat e tyre. Dhe një ditë ato që ishin poshtë morën një vendim të çuditshëm. Vendimi i tyre ishte gjose, me që po i shqetësojmë njerëz dhe kështu, a bëjmë gjë? Ho ç'a të bëjmë? A hapim i vrim këtu poshtë? Hapim i vrim, edhe nuk i lodhëm, nuk i shqetësojmë njerëz. Në qofë se këto që janë lartë, e morin në vesht haberin e këtyne, shkon haberin që du me bo këto poshtë anijës, edhe thonë, a më s'ka problem në të bëjnë, edhe këto fillojnë, qa në më anijën, kush do të mytet, vetëm ato që janë poshtë, apo do të mytet në gjithë, a më ishë do të mytet në gjithë. Atër në qofë se këto thonë, jo, nuk ka problem, hajdeni, atër lëreni, nuk ka problem, dhe bashkëpunojnë, shpëtojnë ato poshtë, po shpëtojnë edhe ata që janë lartë. Shpëtojnë edhe ata që janë lartë. Allahu Xhelaluhu neve na ka dhënë argument të qartë se kush merret në këtë punë shpëton. E kush nuk merret në këtë punë, ka mundësi që të ndëshkohet me ndëshkimin e tjerëve. Lexo për këtë që po them, ajetet ku Allahu flet për çifutët dhe historinë e tyre me ditën e shtunë. Dhe lexo komentet që janë thonë në lidhje me këtë temë. Thot Zoti Xhelaluhu në Kur'an: "Walau anna ahla al-qura amanu la fatahna alayhim barakatin min as-sama'i wal-ard." Pa nëse ne do të ftojmë në Islam o vëllezën, jo vetëm që s'do të ketë dënim, s'do të ketë dënim, po Zoti do të derdhë mirësitë dhe bekimet e tij dhe bereqetin e tij mbi njerëzit. Zot ketë më probleme, zot ketë krizë ekonomike botërore, zot ketë halle, zot ketë shqetësime, zot ketë probleme. Allahu Xhenxhelaluhu ka për ta mbush me mirësi thot nga qielli dhe nga toka. Wa law anna ahlal qura amanu la fatahna alayhim barakatin min as-sama'i wal ard. Sikur njerëzit kishin besuar, do t'i derdhim la fatahna. Do t'ua kishim çel. Bereqetet, marrësitë dhe bekimet nga qielli, po edhe nga toka. E kur nuk ka besim, ka vuajtje, ka varfëri, ka luftra, ka probleme, etj, etj. A mos si arrijet deri tek besimi, si arrijet deri tek devotshmëria, duhet me punu pra që të shkojnë njerëzit deri aty. Se nuk vjen me inspirim kjo punë. Shpallja është myllë, duhet me punu ne, që të qëmë njerëzit tek shpallja e Zotit Xhelaluhu. Ne ftojmë fe dhe në besim, që të ruajmë vetët tonë. Si? A i njëri që merret me davetë, Allahu Xhelal, ai njeriu që i fton njerëzit pranë fe, ai njeriu me shpresë në Allah do të jetë i qëndrueshëm në këtë fe deri në vdekje. Ka garanci prej Zotit. Ai njeriu që merret me davet, Allahu nuk e devijon. Shqiptarë, ora ne kemi problem tjetër që është problemi jon. Apo jo? Kush është problemi jon? El qulubu baina isbi'aini min asabi'ir rahman. Ju kallibuhuma kefe jesha. Innëma, thot në hadithin tjetër, innëma sumi jel kalbu kalben li shiddeti të kallubihi. Gjithë zemrat e njerëzimit, gjithë zemrat e njerëzimit janë mes gishtave të Zotit. I lëviz si doja i. Thot është quajtur zemra kalb. Shëfë këtë fletën? Thonë arabisht, kallëbe safha. Ha? E ktheu, kallëbehu, e ktheu. Është quajtur kalb, arabisht, është quajtur kalb, zemra, li shiddeti të kallubihi, se për herë është në lëvizje. Edhe këshu, kanë thonë edhe fizikisht, edhe shpirtërisht. Ma dijen, ma në ujen.
Zemra çam ndodh me zemrën tonë? A jemi të gjithë ulë neta në këtu? A jemi duke pushu të gjithë? Përveç njëri që është duke bua zhurëm. A jemi të gjithë në qëtësi tani? Zemra jonë që po bënë tani? Që po bënë? Lëvizje. Lëvizje. S'po shamë. Po kur flejmë gjumë? Lëvizje. Lëvizje, ha? Zemra lëvizë, dhe është vazhdimisht në lëvizje, si nga ana fizike, po edhe nga ana shpirtërore. Për të ashtu ka pejgamberi sa se mi lutej Allahu dhe thoshte Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. O Allah, ti që i lun zemrat, bëje zemrën time o Zot të qëndruash me në fenë tënde. Një prej sebepeve, dietarët numërojnë shumë sebepe dhe arsye që njëri nëse i bën në këtë botë, Allahu xhalla xhelal do ta marrë në këtë fe dhe në këtë besim, dhe një prej arsyeve është të angazhohesh në punte besimit. Pse? Se Allahu xhalla xhelalu, një njeri i sinqert që mundohet me shpëtu njerëzit nga zjarri i xhehenemit, nuk e tradhton Allahu atë njeri që këtë humbi për vete e shkojnë xhehenem. Pse? Sepse shpërblimi vjen sipas llojit dhe sojit të punës. Ky është Allahu me cilin ne kemi të bëjmë. Atëherë ne ftojmë fenë e Zotit xhalla xhelalu që turin vetë tona, pra çe ka dhe interes kjo punë? Po, normalisht. Normalisht që është interes. Normalisht. Dum që temi që ndrushëm dhe e në moment në fundit kërë të të dërzojmë shpirtin Allahu Gjela Gjelalu. Atër nëse do t'jeshi që ndrushëm dhe e në këto momente, angazhohu me punt e fejës dhe besimit ftesës e njërës dhe në fejnë Allahu Gjela Gjelalu se ty Allahu ka për të rujt. Gjëtë tjetër, angazhimi me nda vetë, ta një në thonë pak kosa ko kemi. Mesazh 1 orë dhe 20 minuta. Okay. Sarbemi nuk është këtu. Hë. Mesazh 1 orë tash. Apo 1 orë dishon. Okej, okay, mirë. Ta themi edhe këtë, edhe pastaj do të themi 3 ajete dhe 3 hadithe, nëse do të zbatojmë ne ndavet. Do të jemi të suksesshëm. Me ato tre jetët e adit mund të nëjmë një gjera tjetër. Mje, atëherë. Fiksojeni këtë regullin që unë apërmena qishë fitimësimit. Fiksojeni. Fiksoje. El gjezau min gjinsi lamel. Fiksoje. Kjo të duhet për gjithë jetën. Duhet kjo, duhet një jetë. Mësoje për menç. Shpërblimi vjen si masojit punës. Thot njëri për dietarëve, gjithë feja është ngritur mbi këtë rregull. Shpërblimi vjen si masojit punës. Ti u bënë sebep që një njëri shpëtoj nga zjarri i xhehenemit. Soj punës, kush është? Ke shpëtu një jetë nga zjarri i xhehenemit. Shpërblimi si do të jetë? Ke shpëtu dhe vetën tatën nga zjarri i xhehenemit. Nuk ja vlen për Zotin tënd. Sikur mos kishte ftesa në fenë e Zotit, vetëm se këtë gjë. Bash se për një njeri që shpëton nga zjarri i xhehenemit, shpëtohet edhe ti nga zjarri i xhehenemit. A nuk ja vlen? Unë them se ja vlen me ulov dhe me umundu. Mirë, atëherë ta mbyllim me tre ajete, shkurt, shpejt. Dhe tre hadithe që nëse ne do t'i kemi bosht. Ai thonë bosht. Ëh? Zë thot bosht. Bosht i korizore. E që të shtylla korizore. Mirë, tre ajete dhe tre hadithe, nëse ne du t'i bëjmë bosht, shtyll, të davetit ton, të t'jemi sukses. Me shpesë Allah. Atër le t'i përmenim tre ajetet, dhe t'i përmenim tre hadithet. Shkurt. Allahu Gjellë Gjellalu thot, i drejtojt Muhammed Sasrem, pa Allahu të gjatë anjo vlezim. Ej, Allahu po mëson Muhamedit sa ose pse ti ftoi njerëzit këthe. A e bukur, a? Shumë interesante. Pra Zoti po jep çelësat e suksesit ndavet. Thot udhu ila sabili rabbika bil hikmeti wal mawidati al hasanati wajadilhum billati hi ahsan. Fton në rrugën e Zotit tënd me urtësi. Vetëm urtësia ka nevojë për një seminar traditor në Gjermani. Fjala urtësi. Bil hikme. Në masën e duhur, në sasinë e duhur, në kohën e duhur, në mënyrën e duhur. Wal mawidhatil hasana,
me këshill të mirë. O vllai, s'ka në mend njerëz më ngju për një njeri i cili man vetlla gjithmonë të ngjitura. Për zotin, s'ka në mend njerëz më ngju për të nëse je tillë. Walau kunta faddan ghalidha al-qalb lam faddu min hawlik. O Muhammed i thot, nëse ti do të ishe jashtë i zymt i ngrysur, njerëzit do të largoheshin prej teje. Muhamedi do të largoheshin po. Ky që fliste me Xhibrilin po, ky që fliste me Zotin po, ky që bën të mrekulli po do të ikshin. Nëse do të ishte i vrasht, i zymt, halal, haram, xhehenem, xhennet. Kush ka në mendje të ngjushëm? Hikme wal mawidhat al hasana. Ha? Si thot Abdullah, njëri prej Abdullah ibn Jerir al-Bajali, një sahabi. E ka pranuar Islamin 40 ditë para se më ndruhej pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Thot mara ani Rasulullah sallallahu alajhi wasallam qat illa ibtasam. Nuk më ka parë ndonjëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjatë gjithë kohës që pejgamberi ishte me di vetëm se mbushjeshte. Allahu akbar. Funë e ka qenë qafirë, por pëse duhet i qeshtë një qafiri? Pëse duhet i busqeshtë një qafiri? Sepse pejgamberi sa se mbesonte se misioni ti ishte për këto qafirat për t'i bo muslimon. E dhimë së shenë. A keni pasush faktin si shkoj djeloshit vogël që fut? Djeloshit që duke dhonë shpirë, pejgamberi sa se ta mip një lejet i flasë. Hajde e futu. O djelosh, tu isha adetin e tjere, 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 tjere djeloshit. Po shifë të prindit, fa bindju e Belkasimit. Në thash adet. Atëherë, me këshill të mirë. Mëmë i dha do të thot këshill. Zotë nuk ka thonë me këshill. Po ta ka cilësu. Këshill të mirë. Pra këshilla duhet jetë e mirë. Sepse pas ka dhe këshill të keqes, ta këfrëlla. Po unë po e thëmë që të shfëtoj për gjahenemit. Po jo, pra varës e si a thu. Varës e si a thu. Pa këshilla mund të qeka dhe problematike, po mund të jetë problematike. Wa jadil hum billati ahsan, dhe debaton në mënyrën më të mirë. Po pse ka debat keq po? Për shembull, ka ndodhur atje, ca çuna në gjimnaz, çuna gjimnazi. Edhe e kishin ftuar njonin këta për të folur për fen. E ky shoku i klasës i kishte mbyt këta. Këta për shembull thot Allahu, po si thot Allahu, kush tha që ka thon Allahu? E për ata të tonë Zotin Kuran, kushta që Kuran është fjallë e Zotit. Edhe i blokon të, vazhdimisht. Këta të një, ta dregojnë një qëmë gjehoxha. Edhe masollën mu. Edhe i erdhën për njëshin 4-5 quna, që këj u kështë dalë blokadë. Ka thonë pejgamberi, kushta që ka thonë pejgamberi? Për ka thonë Zotin Kuran, kushta që ka thonë Zotin Kuran? Pse duhet të apesoj Kuran që është fjallë? Blokim, këj që edhe unë e këtë të pestë, edhe kjo ishte si në bangë dhe akuzuar i shkretin. Se kështë do të argullëm ne ke hoqët, do të qëmë ke njoni që do të japë i përgjitë tjerë. Ne, se unë, në? Edhe unë tani, e ke prasysh? Për në gjojësha. Se, e ke prasysh këto, tani të shumë shumë. Se, e ke prasysh, ne i themi ka thonë Zotit. Përse kjo në thotë neve, kushto që ka thonë Zotit? E tani po pishin prej me, thash, mirë, thot. Po ne i kemi thonë, ka thonë pejgamberi, këtë thotë, shumë mirë ka. Po si e hoqë, së ta të fërëllat. Ta shumë, po mirë ta shumë, unë tani po bësha pytet e këti. Po pëse duhet ta besëm që e ka thonë pejgamberi këtë fjallë? Po e ka thonë zotin, po pëse duhet ta besëm kuranë së është fjallë e zotë? Unë tani po bësha tani pytet e këti, këja bëjt e këshu. Ta mamë, shumë mirë, po. Po, shumë mirë. Tani unë kalova në partinë e këti. Pra ideja kush është? Ideja kush është? Leje tjetër në la debatoj. Pse ti nuk e fuqi bindëse dhe argument, nuk është faja ti, është faja ti. Për të ashtë që ka thonë zotë, vë gjatë din hum, bë debat, dialogo. Pse ti nuk e i aftë është mua betë tjetër, nuk është faja ti që ke për balë, është faja. Dhe kështë ajeti parë, ajeti dytë, është thënë e Zotë Gjellë Gjellalu mu, kul hadhi i sebili e duaj lallahi ala besirat inene o menit të bani, o subhanallahi o manë në shikim. Thuaj kjo është rruga ime, në të cilën unë i të njërzit ala besiratin. Kam majtë një kurs për davetin në përvel, dhe gjithë inspirimi i këti kursi, seminari ka qenë, 5 mësime,
nga një orë, 5 orë, vetëm kjo fjalë, ala basiratin. Fjala ala basiratin. Me dritë. Unë ftoj tek Zoti me dritë. Çfarë thotë fjala me dritë? Me dritë për atë që ftoj, pra jam I mirë informuar për atë që flas. I mirë informuar për personin që kam përballë. Dhe I mirë informuar për mënyrën se si duhet depërtoj këtë ky person, tre gjona. Njoh atë për cilën po flas, njoh kë kam përpara dhe e treta di mënyrën dhe formën si t'ia përçoj. Unë nuk mund të flas katunarit për embriologjinë. Çe duhet katunarit embriologjia? Ati I bëj shembull me farën kur e miell. I bëj shembull me natyrën, I bëj shembull me diçka. E kur të flas me një fizikant, zoti them aty un që e ke pati si ndodh kjo punë ndërkohë që ai do terma të tjerë. Me shkencëtar kur flas duhet përdor termat e tyre. Me një orientalist duhet përdor termat e tyre. Me një ateist duhet përdor termat e tyre kështu më parë. Ajeti I tretë. Apo ta lojmë me dy ajet. Suratu Al-Asr. Çfarë thot Zoti? Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bi as-sabr. Problemi jonë nda vetë është se vetëm këtë fjallën në kemi arru. S'kemi sabr. Kemi qefë që kur t'i flasim njënë të prefejnë, a I ma të thotë, anë jo të fillet 5 vaktet. Ne I tumë gjonat me qelës. Pram, o bo musliman. Nuk është kështu, nuk është kështu. Pejgamberi sa sëmë thotë, nuk ka qenë njëri që ti kemë folë për fenë, mos të ketë debatu, përveç njënit. Kështë është dajë? Ta në dy mizvajë janë, kujtë e abun, kërë ju përgjigjini të gjithë për herë. Atëherë, pejgamberi Zotit, kërë ka folë njërës për islamin, njërës dhe kanë, ku në shtu? Përveç njënit që ishte Ebu Bekër, radiallahu ta'ala. Kështë që është normale që ti duhet ishi durushëm. Po pse duhet në dua, ata më shpëtu për xhenemit. Është puna e dikujt që është duke u myt, ose ti thua të shpëtoj thotë zdu, ose ka frikë prej teje. Ti më sheni durushëm. Duhet më johull, bap me, kap me qit. Apo ja, apo ta lëmë të mytet. Tha njoni tha, po debatoj të një hoq me këta me xhamatin tek firsat. Që shkën hudhin nërë këta, përshëm, ku ka klube nate, këshu, se përshëm, qa përshëm, qa përshëm, qa dhe I thotë, këtë atori, thotë, po pëse e bërë këtë punë, të thotë. Së të thotë, në qa fira, thotë, në gjanëm, kam shku. Po mi, thotë, ti, thotë, thotë, ti doj, thotë, që këta njërës, të shkën gjenet, apo të shkën gjenet? Jo, thotë, ndu që shkën gjenet. Po ti thotë, në këtë punë, që po I shkën gjenet, direkt. Spo jep shancën më pëndu, spo jep shancën më këthy këtë zoti. E në cishme. Atër thamë tre hadithe. Tre hadithe. Arben, ti thejme apo ti lenë me kaj? Kam leje për Arben, të rëhamdë. Mirë. E në tre hadithe interesantë, o lezëm. Hadithi Muadhit, radiallahu ta'ala. Për jamërës asën kërë qojë Muadhin një menqaj, tha, inë në këtë ti kohme ehle kitabin. Ti do shkosh të një popull që janë I tartë e librit. Nuk janë beduin. Nuk janë arab që ishin ato të mekes, që ishin ato njërës të arabi sauditë. Ehlu kitab. Ty nuk mund të flasësh me terma kush e krijoi tokën Allahu, kush e krijoi qiellin Allahu. Atë Allahu duhet të adhuru. Ato se kanë këtë problem. Se kanë problem kush e krijoi qiellin, as kush e krijoi tokën. Këto dhunë terma tjerë, pra në I tha, do shkosh të një popull që janë I tartë librit. Prandaj valtekun awwal ma taduhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Gjëja e parë që ti ftosh në të tjetë kush? Shahadeti. Të njësojnë Allahun, ashhadu an la ilaha illallah. Fa in hum ta'uka li zalika, an nëse ta pranojnë, fa akhbirhum an Allah farada alayhim khamsu salawatin fi al-yawm wa al-layl. Nëse të bindën ta, atë tregoju se Zoti u ka obliguar që të falen 5 herë në ditë. E nëse të bindën Kjo hadith I Muadhit duhet jetë moto nda vetë. Filloj me gjonë më të rëndësishme. U përballe me një vendasin tënd emigrant që s'fal namaz. Apo jo? Apo jo?
E takove në punë, takove në rrugë, ku dëgjojnë atje atje. A, mua betit paj ty me shenjat islami, shkanë gjamirë, dëgjojnë. Edhe ti mora veç që kësë falë, do të mu falë, jemi musliman. O, zot, një foli më rje për Allahun. Pse fillo me namazin? Namazin islam, qërë numri ka, njësha për dysh? Dysh. Po të se fillo me dyshin? Filloj me njëshin. Ky rob që s'falet, nuk ka problem ky se është namaz i farz apo jo. Ky ka problem tjetër, se s'njeh Zotin. Ky është problemi i tij. Ti tregoj se kush është Zoti, çfarë ka ofruar Zoti, çfarë detyrohet ky kashë Zotit. Pastaj shko ke namazi. Ose i flet për alkoolin, dëm me të alkoolin. Dëmi i kamatës në islam pra ne po prishet bota, kriza ekonomike po trosh çkemër, Zot një që nga thëmën e kamatës, sa i shpinë ka marrë me kamat, makinën e ka marrë me kamat. E ku dëgjon me kamat, gjithë me kamat, mashallah, tu i treguar rreziqet e kamatës. Kjo është hadithi Muadhit, nëse zbatohet, do të jesh i suksesshëm. E para, hadithi i dytë, hadithi i Mus'ab ibn Umejrit. Ju e dini shumë mirë që i pari njëri që është dërguar me misionin e të thirrësit në Islam, në kohën e pejgamberit sa se kush ka qenë? Mus'ab ibn Umejri. Por ti arben ti nuk nisoll ato mizvajit neve. Aty janë gati. Kësa janë? Të kaj që të një atë në qërë. Dy vetë, dy cokë. Ja. Edhe atë këtu. Mire atë. Ashtu. Mus'ab ibn Umejri. Apo jo? Mus'ab ibn Umejri. Ky Mus'ab i ovlezën, radiallahu anhu, Zotin e bashkopet e në gjennet. Amin. Mus'ab ibn Umejri ka qenë djalosh i përkëdhel kur ishte para islamit. Kur kalonte në një rrugë të Mekës, gjithë e kuptoshin që këtu ka kalu Mus'abi. Gjithë ditën rritej era në rrugë. Ky ka qenë Mus'abi, i cili kur vdiq, s'kishin me çfarë ta mbuloshin. I mbuloshin kokën, i dilshin këmbët. I mbuloshin këmbët, i zbuloi kokën. Mus'ab ibn Umejri ka qenë shumë i urtë, shumë i sjellshëm, shumë i edukuar, i lezetshëm paraqitje, i pashëm, shumë djalosh me fjalë shumë i ri kështu. Edhe kur shkon në Medinë, llogaritimi i fjalë vllajm, çfarë suksesi i dha Allahu këtij njeriu. Për një vit, dëgjoj çik. Për një vit nuk ngeli shtëpinë në Medinë pa pranuar Islamin, pothuajse të gjithë anëtarët e familjes. Edhe lexo burrë dhe lexo si çka ka bëu ky njeriu, çfarë ka bëu. Lezo, zdu të themun sot këtu, se përste i bje me marë dhe kohë në hoqës tjetër. Lezo, që ka po, si ifton të, si e përdorë të nëlla, si, sa i urt ka qenë, sa i menqë ka qenë. O gjagja, gjë përshemë, i fragment vogël, o gjagja, o gjagja, o gjagji, o agjë, i thonë një. O gjagja, i thonë, po të gjoj e për meje, po të pëlqeu, mirë, po të pëlqeu leje, nuk ka problem. Jo më vla, ne ku flasim të, kjo është e vërteta në pik. Do ta bësh shumë epik. A je musliman atë çrije? Po. O xhaxha, po dëgjoj për me. Po pëlqeu, alhamdulillah. Po pëlqeu, nuk ka problem leje. Kjo është mençuria pra, që neve na mungon. E treta, gjëja e tretë, më thënë, është morali, edukata, buzqeshja dhe sjellja jonë. Vjen njëri prej rabinëve më të mëdhej që kishte Medinja, Abdullah ibn Selam. Vjen, ky ishte dietar, kok, kolloz. Vjen për të parë profetin e fundit që kishte ardhur në Medinë, njerëzit gëzuar e qefin më në Medinë, ka profet. Ky thotë, "Më qefsha." Për ta parë thotë. Kur e pash thotë, fëtyrë në ti, kuptohë që kjo fëtyrë nuk mund tjetë fëtyrë mashtruzi. Tani pejgamberi erdhi për herë të parë në Medinë dhe njerëzit, llogarit tje vllaj, njerëzit po dëgjojshin, apo jo. Tani, qarë duhet punë të profetit, qëto që përshet në vishmin e tje vlla? Eju e nas, ato i mutam, u e fshus selam, u e sallu bil lejdi, u e nasu një jam, të dhullu gjenë në të rabbikum. Kjo ka qenë daveti pejgamberi kër erdhi në Medinë. O njerëz, ushqenit varfrit, hapni selamin, faluni natën kër njerëzit janë gjumë, po deshet me fitu gjenetin,
me selamet. Kjo po sebeb që Abdullah ibn Selamet pranoi Islamin. Këto tre fjalë. Sjellja u vlezën, sjellja. Pejgamberi i Zotit sa po shkruan një letër. Kujt po jason letrën? Herakliut. Herakliu ishte si Zot në pallatin e tij. Hynte Herakliu. Çoi Herakliu çoshën. Hapë rrugën ty të Herakliu. Pejgamberi sa si drejtohet Herakliu. Sinis letra, hajde. Sinis letra e Herakliu. Iza selam shafirit. Ah, këtë fjallën dhe shaun. Ila Herakl, adhim e Rom. Kafir, kef adhim hua. Drejtuar Heraklit. Të madhit. Të Bizantëve. Madhështorit. Ku jenë rukutit, qërë tu? Jo, të më thotë e qunja tje. Jo, njëshit, dyshit, treshit. Ku jenë rukut, qërë thejmi? Ti. Kur jenë ruku, qërë tu? Pushoni ju tjerët. Pushoni. Kur jenë ruku, qërë tu? Shpjegoj e qik, shpjegoj, po mështë të rgopë, vëtëm shpjegoja. Kur je kështu, ha, ashtu. Qërë tu? Subhana Rabbiyal Azim, ha? Hajde me mizvam. Ma kini sharriu. Selamu dhe. Kime? Mir? Allah u kuj. Në regull, si thu, Subhana Rabbiyal Azim, apo jo? Pa pejgamberi sa se mi tha qafirit, ishi qafir, Azim rrum. Që të thot Subhana Rabbiyal Azim, kush ma përkëthen Shqip? Kush ma përkëthen fjallën Subhana Rabbiyal Azim? Njonit ngrejt dorën. A i vlaj ati që ngrejt dorën. Ha vla. Adhim, që do thotë Shqip? I dlirësuar dhe patë meta jeti, o zoti im, i madhëruar. Të njëtin terme përdori për kë? Për kë përdori? Për kokrën e shafirit. A kishtë me shafirë sësa Heraklin atë kohë? S'kishtë. Ha? Pse? A në fakt ishte madhështor në popullin e tij apo jo? Ishte i madhërisëm apo nuk ishte? Ishte. Ne duhet mësojmë. O vëlla, mos u lodh, një çuniri t'ia çoj. Allahu shpërblet. Atëherë çaj tha anzalahu manzilatahu. I dha pozicionin që kishte. Zotni, mreti duhet trajtu si mret. Duhet të, sepse ashtu është. Nuk mund të trajtosh atë si njëri normal. Ta lesh në fund të rjeshtit. A do me bo davet apo jo? Pejgamberi sa sem kështu e bon të davet. Në atëherë le të zot, se si pejgamberi Zotit sa sem i drejtohe njerëzve, se si i trajton të njerëzit, se si sillej me njerëzit, dhe me shpresën e Zotit Xhelel Xhelaluhu të tjesh i suksesshëm në davetin tënd. Lus Allahun Xhelel Xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe me atë do të bëjmë një pyetje, ha? Bëjmë një pyetje pastaj. Mirë. Tani të bëjmë pyetjen pastaj të ngrihet dora apo të ngrihet dora pa bërë pyetje. Ne tham gjatë mësimit, pa gjatë gjatës tham se ne ftojmë në fenë Allahun Xhelel Xhelaluhu për disa arsye. Dhe një prej arsyeve ishte se nuk plotësohet feja jon nuk plotësohet në qoftë se nuk i ftojmë njerëzit në fe. A tham kështu? Ku është argumenti për këtë fjalë? Po, e një këva, ngritë dora, ha? Surat u e lasër. Mirë. Ka në i përgjigje tjetër? Na thosë se si na fizë, hadë me rëzla. Allah o të rëtë. Shpet.
Allahu më roft. Mirë vëllezër. Lut Allahu xhalla xhelalu të na falë edhe të na mëshirojë të gjitha paprashtim. Allahumma ja'al jama'ana hadha jama'an marhuma wa tafarraqana ba'dahu ma'suma. Allahumma la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. O Allah, këtë grumbull njerëzish bëhet të falur dhe të mëshiruar. Amin. O Allah, mos lër në mesin tonë njëri pa e fal dhe pa e mëshiruar. Amin. Allah është problemi më të mirë. Subhanak Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Zoti ju nderoft.